lasta mbullin për të vazhduar ëndrën dhe suksesin e tij në Kosovë. Esa Çaj, brenda një kohë të shkurtër, u bë emër në fushën e parukerisë, derisa rrjetin e tij të lokaleve e shtriu edhe në Prishtinë. Në hapjet e lokalit morën pjesë miq e personazhe të shumta të parukierit. Derisa, vet ai thot se ndjet jashtëzakonisht i lumtur që e bëri këtë investim. Pari uroj për hapjen e lokalit, shpresoj që t'ju shkoj mirë dhe faleminderit që keni ndarë disa momente të hapjes së lokalit me neve. Atëherë si po ndiheni sot? Faleminderit, mirë se keni ardhë. Është jam i ndihmë krenar se 17 vjet jam këtë profesion edhe kom dash deri tash gjithmonë shërbimi, leveli, kualiteti më kanë maksimume edhe për qëta prej fillimi jem të punu për me jetë një shërbim matë mirë edhe mundohëm shërbimi, kualiteti gjithë mund me kanë manal për ata mundohëm shumë. Ne dim që keni edhe pika të tira si në Tiranë ashtu dhe në Mbushtrek, pse zgjodhe që në ta më ndikalin me hapë Prishtinë? Fillim si kom joft shumë tregun edhe e kom hap Mushtre, pikën Mushtre, po që u kon afer me Prishtinën, si kom dash me bo një ven, gati shumë afer venet, dy salona, për ata e kom zgjidh Pejen, tani Tiranën, tani kryt qytet duhet me kon gjithqysh, për ata e lash në fund me ardhë këto, që më kon ma i fort, për shërbim me mu specializu ma shumë, me koordinu gjithë e sene ma shumë edhe mundimin që kemi arrit deri qëtash, mendoa deri qëtash e kom bo diçka jashtë zakonshë. Cili është ndryshimi për shembull që e dallon këtë lokal në Prishtinë me lokale tjera? Tash këto Prishtina po zhvillohet shumë shpejt edhe menoj që tash duhet me bot një ven ekskluziv, sepse që tregu po ndryshoha, por ndryshohet, koha po ndryshohet, edhe këto duhet më konë pak para kohës se shpejt po ndryshohen senet në Prishtinë. Do të ketë edhe diçka tjetër nga jo? Për momentin, këtë diçka tjetër s'kena me ndu, të ardhmen kena me pas planet tjera. Po kalojmë një temë tjetër, sa është e vështirë me punu me femra? Fillim është vështirë, mu deri të mësohesh punën, po unë menoj që kur e një e një punë, kur e din qatë punë edhe nuk i fështërsi. Atëherë që shumë vjetë jëm këtë zanat edhe nuk është zorë, mendoj që nuk është zorë. Kur i keni tregu kolegëve tu që keni me hapë lokalin, që që kanë një punë? Kolegët tonë që janë, kolegët tonë na që jemi një ekip, gjitha punojmë edhe gjithë meritojmë, edhe normal që ndihin krenar edhe këta, po se na mundohëm më konë si cili, ma i forë si tjetëri, edhe me arrit gjithë me stafën bashkë. E gjithë mbrëmja kulmoj me fishën zjarë që e bëri këtë datë të paruar për vetë Esatin.